Të dashur miq, këtë vit për Krishtlindje si peshkë, urimin tim dua t'ja drejtoj të gjitha grave dhe vajzave. Krishtlindja ka në qendër të saj Krishtin, por pranë tij qëndron një grua e re, Maria, e cila e lindi fëmijën e saj pavarësisht të gjitha dyshimeve, frikrave, vështirësive, dhe ai do të ishte biri i hyrë. Ajo e realizoi planin e Zotit, ju përgjigj atij po, me krejt jetën e vet dhe u quaj më e bekuara mbi të gjitha gratë. Kohët e fundit kemi përjetuar ngjarje në të cilat gratë kanë qenë viktima të pafajshme të dhunës, të luftës, të abuzimeve të llojeve të ndryshme. E fundit ishte Liridona, nëna e re nga Prishtina që u vra në sy të fëmijëve të saj. Si Liridona fatkesisht ka edhe shumë gratë të tjera që jetojnë në zgrip të jetës për shkak të dhunës që ushtrohet mbi to. Fatkesisht jemi ende një shoqëri e dhunshme, verbalisht dhe fizikisht. Këtë ditë kam menduar rreth emrit Liridona. Për mua ai është një program jete, një dëshirë e njeriu për të qenë i lirë. Si për ironi të fatit, me të është quajtur një grua së cilës i ja morën lirin, sepse i morën jetën. Pa jetën nuk ka liri. Shumë grave sot u cënohet dhe u mohohet liria, u cënohet dhe u mohohet jeta, ose ajo u bëhet e pajetueshme për shkak të keq trajtimeve, dhunës, abuzimit. E me gjithë këtë, ato vazhdojnë të japin botës dashuri, të punojnë, të mundohen, të luten e të përkujdesen për çdo antar të familjes së tyre. Ato janë shpesh energjia dhe motivimi i heshtur i shoqërisë sonë. Ky urim krishtlindjesh është për ju, të dashura, vajza dhe gra. Ju falemi për gjithë butësinë dhe dashamirësinë që sillni në botë dhe në shoqërinë tonë. Ju falemi për çdo busqeshje që ju i dhuroni botës. Dhe urimi im është që t'ju shoh gjithmonë të gëzuara dhe të busqeshura. Për shumot krishtlindjen. Për shumot krishtlindjen edhe ty David. Gëzuar të ngjeshi për shumë vjet o Zot dhe vëmë mirë. Zoti të rujt. Gëzuar edhe për gjithë ata që na dëgjojnë. Gëzuar. Gëzuar.